Pisllikun e bëjnë të vegjlit. Ah. Rrethet e vogla vicioze, klanet që krijohen, ku e, e di i madhi ç'bën i vogli. Mm -hmm. Eksakt. Ndikon edhe kjo në Ikën macja kërcejnë minjtë, po, Nuk e kam për të shën fare, mm -hmm. në Në përgjithësi, po, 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 për media. As për topin, ç'rëndësi ka, ideja është kujt i djeg le ta mbajë se e kam në përgjithësi dhe si parim që nëpër kolektive të mëdhaja apo në televizion kudo që ti të punosh patjetër, patjetër ë këto ë klanet, grupet, klanet që krijohen, po janë ekzistente. Gjithmonë burojnë mm -hmm. nga të vegjlit. Aha, e vërtetë është. Po. Në shumicën e rasteve i madhi nuk di se ç'bën. E beson gjithmonë uh, prezantimin e parë si shkon ai tjetri për shembull më prezanton mua. Ua. Pa të drejtë autori, pa të drejtë uh, uh, konfidenciale, pa të drejtë në çdo lloj pune ka dhe në çdo lloj institucioni, por në në media është përhapur më shumë sepse sigurisht zëri më i lartë ndihet në media. Media.